Diku, në hyrjet e fshatit, jeton një artist shumë çuditshëm. Vit pas viti, thonë që artisti nuk e luku shtëpinë e tij, dhe gjithashtu nuk pranon që të merret me njerëz të tjerë, por megjithatë mund të kishte një përjashtim. Ai artist pikturon imazhe të demonëve. Kështu që kur ai dëgjon se një demon është shfaqur, ai vrapon si stjakë shtëpia e tij. Por do të vërtet ai përballet me demonin. Ti fillon që të pikturoj imazhin e tij të plot, dhe thonë që është shumë i zotit në këtë punë gjithashtu. U bëra vonë duke treguar këtë histori, por kanë se që unë njohëm. Unë jam Saju nga familja Shoja. Pasi dëgjova për atë artist, unë e pata një arsye për ta vizituar atë. Karasu jama se kjej. Ai është një artist që jeton në shtëpi me qera, por dikur nuk e di nëse mund të shfaqet një demon apo një gjarpër, kështu që përgatite veten. Në këtë shtëpi me qera, ai person mund të shfaqë demon ose gjarpër. Është e frikshme, por nuk mund të jetë kështu. Zoti madh ose kjej! A mund të lëvizesh vetëm pa nga këtu o buj dheu? Jam duke larë o zhullë si dreqit. Kegen, nëse ulesh atje duke u pispillosur, atjer i pyrdo o zhullëse. Qa e zhullëshme që je? Nuk kam do një gjë tjetër se qfar të bëj. Hej, se kjej, ke ndo një gjë interesante? Apo as gjë të re? To, qërë që është të ngëllojnë të gëzuara, ndoshta fashëthemet për demonin dhe gjërpit nuk janë të vërteta. Se ajë në të vërtet shë njëri me një lojë atmosferë të bukur ku, pa dhe vajzat mund t'i flasin ati pa pikë e zikimi. Po futëm brënda, më falni. Më përës të kjej! Ashtë të demonin dhe gjërpa! Më vjen keq, ajo në fakt po tha që të përfundoj gjithë piktura. Të ftohet tani që janë të befasuar këtu, kështu që vazhdoj dhe i them atij që ti fshe pikturat. Ose ndoshta mos është e kundërta. Në fakt, po mërzitesha me këtë përditshmëri. Sa vështrimi që diqëm. Atëherë, kam dëgjuar një rëtyre të disa historive. Dhe erdha, unë kam ardhur, sepse mendoj se kam diçka që nuk shkon brenda meje. Ka lidhje me demonët kjo gjë. Hej, zënjush. Më thuaj pak emrin tënd. Më quajnë Saju. Saju sa? Nisë erdhe në shtëpinë time artistike. Nëse do të dish rreth demonëve, ti mund ta thua shumë lehtë këtë, apo nuk është kështu? Po. Fal njerëzve si ty, unë mund të kem mundësi që të mbijetoj e dashur Saju. Atëherë pra, a mund të pyes për çfarë ka ardhur në të vërtetë? Në rregull, dua të them diçka. Jo, më shumë se një kërkesë. Mu t'ju duket pak e çuditshme, por është diçka që mu t'ju a them vetëm se kjej. A mundesh, të lutem, të pëheqësh i kobat? Wow! Shumë mirë! Sa jetë u bëmër qënë! Pëjtë vetëm pak, të gja me ndonë se është në regullë që me ndonë një gjë e tijlë! Sla naive që jem o jo. Kjo është ajo që ne tashme njohim si bota e të rriturve. Pëjtë të pej! Qëfar jetë duke bërë? Kjo është